I akuzuarën nga familjarët e të ndjerës e Loka, si shkaktari kryesorive të vrasjes u saj, Gjema Loka ka dëshmuar për herë të parë për oficerve në policinë e dursit, duke hedhur poshtë versionin që rëndonë në bitë. Nuk kam lidhje fare me vetë e grua stime. Ajo e ka bërë për shkakt të tiktokut. Nuk e kam dhunuar gruan, e kisha për shtpi, nuk e qova drejt vetë vrasjes. Loka je për versionin e ti, duke prenuar se ka patur debate para vitit të ri me bëshkëshorten, por jo ta ke dhunuar. Unë jam këthuer pak ditë para ndërimit të viteve nga Greqia. Ka qenë insistimi bedrije si të vija dhe të kaloja festat në familje. Kemi pasur disa debate pasi kam ardhur, debate që gjdo qifti ka. Bedria e voante shumë denigrimin e figurës sësaj që ju bë dhe vazhdojnë të t'i bëjë në TikTok dhe për këtë kemi debatuar edhe më herët. Unë u këjam bëshkak që ajo t'i apë fund jetës. Gjemaloka e një ditë më paru arestua pas e deklaratave të të afrmve të bedrije lokës, për më tepër vëllajtë të saj avdibushi se 25 vjeqari e kishtë edhunuar psikologikisht deri në kërconime jetë në datën 27 djetor të vitit të kaluar. Më të fënë mëson se e vëlezërit e bedrije lokës dhe Gjemaloka janë konfliktuar fizikisht ditën që ndërë jetë 21 vjeqarja jashtë ambjenteve të morgut të në Tiran. Vëlezërit akuzuan 25 vjeqarin si shkaktar kryesor, ndërsa kërkonin të varostin ata motrën e tyre, por në fund për ceremonin mërtor u kujdes familja e Gjemalokës. Por e hapur në mbetet e ndë e pista e tiktokut, nga drejton gishtin edhe vetë bashkëshorti. Bedri loka kishte denoncuar hapjen e një profili fals, që ishte bërë në rridin social tiktok, ku publikoheshin fotot e saj shëgjuruar me fjali denigruese. një dushohet se profili ishte hapur nga kushurira e saj, ndërsa autoritetet nuk umorën asë një masë për mbylljene e kësa edhugarie. Më të në u interesua për rezultatet e jetimeve lidur me e kalzimin që e bedri e loka kishtë bërë në djetor të vitit 2022, por edhe policia edhe prokurria kanë vendosur të heshtin para këti rasti.